Në dy ditë, 1800 shtetas grek kanë hyrë në kufirin ugor nga kakavia dhe qafbota. Një pjesë e tyre morën pjesë në ceremoninë për vjetorit të vrasjes së Konstantino Kacivas në Bularat, por një pjesë tjetër do të jenë të pranishëm edhe në ceremoninë që do organizohen të hënën në Gjirokastër me rastin e ditës së Greqisë. Në qafbot, policia ndaloi ditën e djeshme Babis Haralambos Karathanos, një aktivist ekstremist i organizatave të Vorjo e Pirit, i cili më herët të shoqëruar nga policia shqiptare. Në Bularat, për të marrë pjesë në ceremoninë private të familjes së Kacifas, shkuan edhe konsulli grek në Gjirokastër, por edhe kryetari i PBDN-një, Vangel Dule. Ndërsa të afërmit e Kacifas, te dera e Varrezave, lejuan gazetarët grek të hynë dhe penguan ata shqiptar. Që nuk ju dua, nuk vratoni ju, nuk ju dua me dhe neve. Ku jetoni? Ku jetoni? Ja da tjerë, ku të dua i gojë? Sa vitë jetoni? Sa vitë jetoni? Keni parë në jetë kështë nga neve që jetë këtu? Apo nga ku? Kam parë nga popullë shqiptarë, nga policia, nga shteti, nga çdo njeri keni parë. S'keni parë i o tjema një. Që e vrat djali? Nga thoni pëse keni vrat djali? Që më vini këtu, që më vini këtu, që rovni këtë ja. Gjatë ceremonisë, edhe nëna e Kacifas reagoi ashpër. Tradhtarët, përse i ndaluan njerëzit të vinë, se janë tradhtar. Thyej një turin, vraj një, shfarosin, janë tradhtar. Nuk ka qeveri këtu. Borjo e Piri është tokë greke, ne jemi grek. Do luftojmë dhe asgjë nuk do na ndal. Jam krenare për ty, birim. Fredi Beleri ishte në ceremoni në emër të Omonias. Presim, erdhëm të kushëllojmë familjen në mënyrë paqësore, siç po shikoni nuk ka ndonjë incident. Njerëzit janë të gjithë paqësor, janë në kishë, është detyra jonë të kushullojmë familjen, cila do të janë atë të vdekjes. Minoritarët në Shqipëri janë aq sigurt sa janë edhe pjesa tjetër e popullit shqiptar. Ka probleme në mos zbatimin e drejtave të njerëzit që kanë të bëjnë me arsimimin në gjuhën antare greke, te pronat kryesin e marr. Them çështje sigurie për mua nuk ka. Ndërsa kreu i PBDN-një, Vangel Dule, kritikoi atë që ai e cilësoi si zgjidhje e gabuar. Në këto momente, në qofse do të shikoni, dhe do të shkoni në rreth rotullimin që në Jorgucat, që shkon për në Gjirokastër dhe në Saran, do shikoni forca polisore të armatosura me pajisje të sofistikuara që nuk kanë asnjë lidhje me situatën bizotëruse në Dropull. Dropulli është, sipas të gjitha statistikave, zona më e qetë historikisht në Republikë, me kriminalitet zero. Dhe duhet ta dinë të gjithë, duke filluar që nga ministri i Brendshëm dhe nga kryeministri, që janë frymëzues të këtyre praktikave, se Dropulli nuk mund të terrorizohet me mentalitet dhe metoda policeske. Konstantino Kacifas u vra nga policia shqiptare një vit më parë, pasi para ceremonisë për festën e Greqisë doli në qendër të fshatit Bularat me një armë Kalashnikov, qelloi policinë dhe më pas u strehua në një kodër sipër fshatit, duke mos u përgjigjur thirrjeve së forcave RNA për dorëzim. Ngjarja më pas shkaktoi reagime të forta dhe në Bularat u zhvillua një ceremoni gjatë së cilës edhe të ardhur nga Greqia bllokuan rrugën nacionale. Për këtë arsye, policia shoqëroi disa persona, mes të cilëve edhe Karathanos, që dje u pengua në kufi.